Gika, faleminderit që jeni sot në studion e emisionit Opinion. Faleminderit juve për ftesën, jam shumë e emocionuar. E para sepse në këtë studio, kjo studio ka mirëpritur personalitete nga më të ndryshme dhe shumë llojshmëri artistësh e njerëzish, që kam për nder dhe është shumë përgjegjësi e madhe që jam këtu. Gjithsesi, shpresoj që ne do zbulojmë sot një pjesë të asaj që ju flisni në librin tuaj. Nuk e di nëse regjia e ka gati kopertinën e librit. Është libri i dytë në fakt që ju publikoni për babain, po e quajmë, është vazhdimi një libri të shkruar nga babai. Ky është libri film pas filmi Unë e Bija e. Është shumë interesant dhe titulli. Nga ju lindi ideja për shkruar këtë libër? Ideja, me thënë të drejtën, i ka lindur Timeti, sepse unë zbulova në mbrëmjen kur bëm prezantimin e libri, zbulova sekretin tim më të madh. Cili ishte sekreti juaj më i madh? Sekreti im më i madh që e kisha ruajtur për më tepër se 10 vjet, ishte që Viktori kur shkruaj ti librin e ti vit pas viti, arriti në vitet e fundit të smundjes, në muajt e fundit të smundjes, të shkruaj dhe të hedh në letër kujtimet, thesarin e kujtimeve të ti nga sheshet e xhirimit dhe kontekstin më tepër artistik në të cilin ishin realizuar filmat e ti. Në momentet e fundit jetës, në një nga ditët e fundit, më merë, më njanë dhe më thot, Esther thot, Esi, bile, nuk unë kam lënë jashtë librit, nuk i kam dhënë hapsir kontekstit familjar. Pjesës që ishte në familje, ishte vetëm pjesa e dukshme, pikërish, e punës, e angazhimit, por jo pjesa dhe sakrificës familjare. Konteksti familjar për të ka qënë vendimtar, ka qënë shumë i rëndësishëm, dhe a i më la mua këtë detyrë, nëse unë të më tha kur ti esh gati, kur ta mendosh ti që është momenti i duhur dhe do ta bësh pa asnjë ndrojtje, pa asnjë ngurim, do thuash të vërtetën, pa filtra, pa asnjë zbukurim. Pa asnjë egzagerim, po themi. Egzagerim dhe zbukurim. Po. Dhe unë e realizova dhe fjalën që ja dash e mbajta, duke qenë tepër e sinqert në këtë rrëfim. Para se sa të shkoj tek pjesa e librit, raporti me babain, sepse është shumë e vështirë të shkruash për prindin. Gjithmonë pjesa emocionale ndikon, po e quaj pjesa edhe e dobësisë që ka çdo fëmijë për prindin e tij. Dua për ata që nuk e kanë jetuar atë kohë, për ata që kanë lindur mbas viteve 90 ose në mes viteve 80 dhe që nuk e dinë fare kontekstin e komunizmit, nga vinte babai juaj, cila ishte po e quaj pjesa background i tij artistik? Dhe kush janë filmat kryesorë që ai ka realizuar? Atëhere, më kam bërë një pyetje, si mbriti Viktor Gjika te kinematografia? Unë do t'a ka përtheja pyetjen, si mbriti kinematografia te Viktor Gjika? Sepse ai që i vogël e ka pasur pasion dhe shikonte gati çdo ditë filmat në kineman Kursal të Korçës, i shikonte disa herë, ishte i apasionuar, e afashinonte shumë pelikola, aqë sa shikonte në ëndër, sikur pemët e një pylli zbrisnin nga mali për të pushtuar qytetin. Zgjohej qullë në djersë duke bërtitur dhe ja u tregon të prindërve dhe shokve si kur pemët të ishin aktor. Pra, ai kur shteti dha mundësi në ato vite, sepse ishte nxënës i shkëlqyer, i papar, do me thënë, në të gjitha lëndët, dhe ju dha mundësia që të studionte jashtë shtetit në tre... Kë studioj? Po, do me thënë, dhe a i zgjodhi pa pasur as më të voglin dyshim, në mbidis tre opcioneve që ju dhan, zgjodhi Institutin Kinematografik Pan Rus, VKIG, në Moskë. Pra i kreu studimet në Moskë, për kësa vjetë? Në Moskë, Instituti Kinematografik që është emeluar në 1919-ën, pra është instituti më antik kinematografik në botë, dhe është akoma dhe sot e kësaj dite një nga institucionet më prestigjose. Sa vjetë studioj atje? Studioj atje 4-5 vjetë, do më thënë, sa kreoj, sa mbaroj kursin e studimeve, dhe... është kjo? Po, kjo është tesëra e studentit. Kjo është tesëra e studentit, është dokument shumë i rrallë që e kam gjetur rastësisht në raftet
e shtëpis, do më thënë, dhe është vërtet, do më thënë, një dokument shumë i rëndësishëm. Dhe ju këtyre në Shqipërinë në fillimet e kinematografisë shqiptare, do më thënë, për para ti kishim filluar disa tentativa, a ju gjendë si tuash në filmat e parë më të farmë. Kush janë filmat kryesor të cilat ka lënë gjurën baba juaj? O, janë shumë filmat kryesor, fillojmë Debatikun, ku a ishte operator, komisari dritës, operator, bashkë me shokun e tij të ngushtë, Dimitër Anagnostin, më pas Horizontet të hapura, pastaj Yjet e nedhve të gjata, I teti në bronz, Përballimi, Rrugë të bardha, e Njeriu me top, në çdo stin, në Tori I dytë. Pra ne I parë mënyra I ka lënë gjurmë në thuaj se 30 vjetë kinematografisë shqiptare, apo jo? Ishte një nga themeluesit e kinematografisë shqiptare. Deri në fund të vitit, deri në fillim të viteve 90, kur filluan pasaj transformime dhe e rrudhën Kur kinostudia u shpërbë. Dhe u rrudhë shpërbë dhe kjo ka qënë një nga dhimbjet e ti më të mdhaja. Shpërbërja e kinostudios në fillim të viteve 90 ishte vinda. Nëse u ju pyes sot, në gjykimin tuaj, në analizën që ju bëni sot, në shikimin që keni sot, kush ka qenë filmi më mbreslënës I babaj tuaj? Për ju, jo për atë vetë. A, për unë, unë e kam thënë dhe këtu në liber që filmi imi preferuar është pa dyshim General Gramafoni. I cili u ri strukturu, u ri novua dhe u ri shfaq gjatë premierës promovimit dhe të libri tuaj, apo jo? Pikërisht, tenten në darkë, në datën 20 prill, ne arritëm që të kombinonim në të njëjtën mbrëmje premierën e General Gramafonit të restauruar dhe prezantimin e libri tim. Dhe për mua emocioni ishte aq I madh, sepse pikërisht në atë mbrëmje u shfaq filmi I preferuar I Timeti, filmi im I preferuar. Kishte ndryshim rinovimi I filmit, do më të restaurimi I filmit? Po, sigurisht. Ku është restauruar? Është restauruar në Bari nga Fondacione Gramsci I Puljas, dhe më thënë dhe një laborator që quhet Dabimus, me teknikë shumë të zotë dhe shumë të aftë, dhe më thënë që kam bërë një punë të jashtëzakonshme, jo vetëm me imazhin, por dhe me audion, sepse General Gramafoni duhet kishte audio perfekte që klarineta të dëgjohej pastër dhe aty ata kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Zoja Gjika, praktikisht, sa kanë diktuar ideologjia në atë kohë në produktivitetin e artistëve shqiptarë? Do më thënë, pjesa politike, detyrimet politike, kufizimet ideologjike, sa e kanë ndikuar punën e tyre? Ba, kanë ndikuar... Tek Viktori jo dhe aq shumë, sepse Viktori nuk ka pasur asnjëherë antarësim partie. Jo, nuk po flas për këtë, flas asa të lirë ishin ata të xhironin siç donin. Pra sa ndikonte ideologjia në punën që ata linin, jo në angazhimin e tyre personal. Jo, nuk besoj se ishin aq të lirë, domethënë Viktori aty ku ka guxuar ka rrezikuar sepse në shumë filma të tij Gogja pjesë janë censuruar dhe janë hequr, duke filluar që nga finalja e General Gramafonit, që nuk është kjo që ne... Finalja e General Gramafonit, nuk është kjo që ne shohim film. Nuk është kjo... Pse? Nuk është kjo që shohim ne, finalja e vërtet e Generalit unë e kam parë, dhe është një episodi jashtë zakonshëm, kur mbaron demonstrata e naftëtarve që... gjakosen, që vriten, që bëjnë, mbetet do më thënë sheshi, imbushur me karige të thyera, me copa motorash, me pluhur, me të gjitha, dhe Halit Berati merë copat e klarinetës, që ja kanë thyer, dhe e merë si kur e bashkon, nuk munde, do më thënë, po do më thënë, I merë copat, I bashkon, dhe bënë si kur Filon një kabaj, jashtë zakonshme, e dhimshme, e cila u interpretua si... Pesimizëm. Si pesimizëm. Dhe ju hoqë nga filmi. Dhe si thyrje klasës punëtore dhe si, do me thënë, mundje klasës punëtore dhe ishte e pamundur që të mbaron të filmi këshu. Filmi duhet të mbaron të me klasën punëtore që fiton dhe në fakt... Dhe undrua komplet finalja e filmit.
undrua komplet finalja. Ndërkohë ju thoni diçka shumë interesante në libër, flisni për një skenë të prerë, të hequr nga filmi Nëntori i dytë, që është një prej filmave po e quaj simbolik që kanë mbetur në Shqipëri, që s'duhet kishte ndikim ideologjik se i takonte një periudhe historike që në atë kohë kur është xhiruar bëheshin 70 vjet nga ngjarja. Pra kishte ishte viti 1982, pra nuk kishte ndonjë nevojë që të ndërhyej aty. Përse u hoq kjo skenë dhe çfarë ishte kjo skenë që nuk gjendet më? Ju flisni madje për një skenë që nuk gjendet as në pjesën ku ruheshin pjesët e censuruar të filmave. Duhet të dini që ky ishte filmi i preferuar i Timeti. Po. Në mënyrë absolute, Nëntori i dytë ishte si djali më i përkëdhelur i tij, sepse kur ju fut punës, ai ka në këtë libër e ka përshkruar në një mënyrë shumë të bukur kapitullin që i takon këti filmi, thot, i u fut adetit në këmbë, për të dhën idenë e një ndërmarje kolosale gati të pamundur. Dhe arriti do më thënë që ta kryej këtë ndërmarje kolosale të pamundur që e bërit të mundur, e vetëmja vështirësi që nuk mundi të kapërcej, ishte censurimi i betejës së Isa Boletinit e Ura me tre harqe. Ishte periudha e marrëdhënieve te për të acaruara me ish... Po, me njërën bas demonstratave të bindimi që të të një në Kosovë. Po. Pikërisht, dhe për të mos përkeqësuar marrëdhëniet, Komisioni Paraprak i Aprovimit vendosi që kjo skenë ku kosovarët kryqëzohen, nuk e di, kam sjell dy foto, kjo, ja, to në një terren malor te për të ashpër me ura të turbullta, me urën antike, ishte një realizim i jashtëzakonshëm, por në qofë se shikoni, ajo po. Gruaja e kryqëzuar ka dhe një djep, do po. Me thënë ishin skena kaq të forta. Dhe u detyrua t'i priste? Pra komisioni nuk pranoi që ato të shfaqeshin në film. Absolutisht, ata i thanë, nëse nuk pranon që të hiqet kjo skenë, filmi ndalohet komplet. Nuk do shfaqet. Po. Sepse Viktori insistoi dhe këmbënguli dhe bëri çmos. Dhe ju thoni që kjo pjesë u hoq dhe u ruajt në arkivin e filmit. Pse nuk gjendet më? Nuk gjendet më, unë kam bërë edhe disa hamendje hipotezime, do më thënë edhe disa shpjegime, tashi mos bëjmë shumë spoilera, se njerëzit duhet të lexojnë librin që ta kuptojnë se pse, do më thënë, ku ka përfunduar, ka shumë variante për të shpjeguar humbjen e kësaj pelikula. Nuk gjendet më fare si kopje saj? Është kërkuar, janë përmbysur të raftet e arkivit, e kutit, e të gjitha thonë, njëherë ka rënë një zjarë në kinostudio, dhe janë asgjësuar shumë pelikola, dhe më thonë, po nuk dihet akoma se ku ka përfunduar kjo pjesë. Sepse pastaj, kur u bë pastaj për 100 vjetorin e pavarësis, u bë restaurimi i filmit, dhe u bë çmos që të gjendej kjo pjesë që ti bashkangjitej, edhe në atë rast, më thanë mua, Ester, kërkonë në shtëpi, ndoshta Viktori, larkpamës i ishte, mund ta ketë marrë kutinë e pelikolës dhe e ka futur në ndonjë raft. Asë në shtëpi nuk u gjetë? Jo. Nuk ekziston dhe më fare? Jo. Ndërkohë, doja të ju pyesja, cila kanë qenë raporte e babait tuaj me një prej ikonave kinematografisë shqiptare të asaj kohe, Dimitri Anagnostit? Janë gati bashkëpushëtarë në Mosgaboj, kanë qenë shumë shok, dhe kanë punuar në fillimet bashk, cilat kanë qenë raportet? Kanë studiuar bashk, kanë bërë filmat e parë bashk, dhe ne kemi pasur marrëdhënie shumë të ngrohta edhe familjare, dhe më thënë, jemi u miqësuam shumë, ja ku janë të dy të qeshur, pastaj nga mesi viteve 80, marrëdhëniet uftohen, pse? Por nuk besoj se nuk ka pasur në një krisje profesionale, apo nuk besoj se ishte çështje as xhelozie, unë kam thënë, ka qenë një ambicie e shëndetshme nga ana e të dyve që të dy kishin filmografitë e tyre. Kishin drejtimet e tyre. Kishin drejtimet e tyre, nuk ishte kjo arsye. Kam një mendimin tim që ndoshta diçka ndodhi në marrëdhëniet shoqërore,
Në një moment kur un i dash fund një lidhje me një djalë nga Krahina e Taqos dhe Viktori shpresoi në mbështetjen e tij në një situatë familjare pak të komplikuar, gjë që nuk ndodhi, dhe Viktori aty u trondit shumë. Nuk e di në është kjo arsyeja, sepse ne vajzat pastaj nuk është se ishim shumë në korrent të diatribave dhe të prinderve. Dinamikave, se nuk na i thoshin, domethënë. Ndërkohë, ju flisni po ashtu në libër për Sandër Prosin, një prej aktorëve më të mëdhenj kinematografisë shqiptare, thoni që në vizitat që ai bënte në shtëpinë tuaj ishte një njerëz i varfër në një kuptim. Atëherë dua ta sqaroj pak këtë koncept, se më kanë pyetur edhe njerëz të tjerë që e kanë lexuar bocën e librit. Tashi, Blendi, ne në atë kohë të gjithë kemi qenë të varfër dhe të gjithë kemi qenë të pasur. Nuk ka, domethënë, me standardizimin e jetës që ishte atëherë, me shablonizimin, nuk ishte polarizim shoqëror, kështu që nuk është se unë flas për një varfëri ekonomike, unë flas për një thjeshtësi deri në madhështi të një aktori hollywoodian që vinte dhe i kërkonte borxh kravatat Timeti, sepse nuk kishte, por kjo s'do të thotë nuk do të thoshte që ishte i varfër. Po flas për varfëri tani, flasim gjithmonë. Kush nuk ka marr borxh, atëherë një çantë, a një rrip mesi, a një fular, a një, domethënë në këtë kuptim, në kuptimin e një thjeshtësie deri në egzagerim, domethënë kjo është në këtë kuptim, domethënë. Kur ke shkuar për herë parë në sheshe të gjinimeve, në çfarë moshe? O, që te horizonte të hapura, kur isha si një pikë, se kemi një dy foto, me dhe unë dukem si pikë e vogël te diga Ademreka, nuk e mbaj mend se isha shumë e vogël, duke parë foto, do me thënë, e kam kuptuar, por sa herë kisha mundësi... E ndiqe babajnë për sheshet e gjinimit? E ndiqja shumë, e ndiqja shumë, sidomos, e ishte edhe thjesht, sepse shumë filmat të Timeti janë realizuar në Korçë dhe rreth saj, dhe unë aty kaloja gjithë pushimet verore, 3-4 muaj, isha gja aty, do me thënë, dhe kur Viktori kryon të setet, ishte shumë kolaj që unë të shkoja, dhe merja pjesë gjithmon e kam dashur shumë atë. Ju thoni që u bë më të rejtë se, sheshe gjimit babaj tu e bërë më të rejtë se, kur ju ishit adoleshente dhe filluat të qinit dhe aktorët e rinjë më të famshëm të sajkojnë, e Azhegun, Cergën, Arben Imamin, e tjera, po jo? Si shpjegohes, në qëfar situatën ishte? Po, unë afashinohesha shumë mbas personajëve, sidomos kryesor të filmave të Timeti, dhe në periudën e adoleshencës, po edhe të pubertetit, dhe më thënë, kur kam njohur Enea Zhegun, që ishte dridhja ime parë, si që kam shkruajtur. Ishte dridhja jote parë? Po, po ishte thjesht, gjithë shka ishte në kokën time, në fantazin time, ata zinin gjëfare, dhe më thënë, po, pa tjetër, po, si, po. Por kështu që ishte, dhe më thënë, një... Ishin kaq interesant edhe një jetë në përdiqme këta aktor? Shumë. Edhe në përdiqmëri? Shumë. Sa e tregon njëre dhe Anisa Markarian, që kure zgjodhen për rolin, kure zgjodhi Viktori për rolin e zanës, nuk i besonte, sepse thoshte unë... Në filmin balë për balë? Në filmin... Ajo në filmin tjetër, po, në zhdostin. Kur më zgjodhe, unë nuk i besoja, do të thoshte syve kur e pash, do më thëmë zarfin që më erdi dhe telefonatën kur i mbriti, sepse unë i shikoja ata djem nga kangjëllat e shkollës, me shoqet e mia, i shikoja Benimamin, Cergën që kalonin për parar, dhe si qunat më të bukur të Tiranës, do më thëmë, dhe afashinoheshim kaq shumë pas atyre personazheve, kështu që ishin dhe në jetë ishin po aq tërheqës sa që ishin edhe sa që ishin dhe në ekran. Ndërkohë, një gjë mjaft interesante është gjatë librit tuaj ju flisni për gjyshen tuaj me Ropin dhe për babain. Ajo që i bashkon të dy një fill, përveç të jenit në nebi, është fakti që të dy ishin besimtar. Ju thoni që gjyshja juaj në vitin 1990, kur u rikthyen misionarët e Kishës Ortodokse, nxorri një kutik pucësh ku kishte ruetur të gjithë të 10-ën e kishës që prej vitit që ishin mbyllur kisha dhe xhamia të Shqipërisë. E kishte ruajtur të gjithën.
Pikërisht. Dhe ja dorëzoi atyre? Nën Meropi është personazhi i familjes që ka ndikuar në mënyrë më direkte, më të plotë dhe më të fortë në formimin tim dhe në të gjithë fëmirinë time, adoleshencën time dhe ishte një besimtare kaq e sinqert, kaq e ndershme, se asaj nuk i bënte përshtypje që në atë kohë nuk kishte kisha, feja ishte ndaluar, nuk ishte mundur që ta praktikoje besimin. Ajo, me atë ndershmërinë e saj, në këtë kuti të vjetër këpusësh, çdo muaj, vinte më njan taksën, aq mendoj që do të çonte në kishë. Kontributin dhe pa ditur se kujt do t'ja jepte, kur do t'ja jepte. Nëse do hapeshi në njërë kishë atësish. Pikërisht, pikërisht dhe mbante poshtë krevatit. Dhe mas 25 vjetësh gati ja doli, që di. Kjo është Bibla në 100 vjeçare, po nuk është originalja, sepse ajo e kishte në gjuhën greke, Biblën e saj originale, dhe kishte shënime. Dhe ajo ja dha misionarëve të kishës të gjithë pasë. Dhe ata sa po hynë tek shtëpia, sepse kërkuan, domethënë ku ishin besimtarët që kishin mbetur dhe hynë domethënë në shtëpinë e nën Meropit dhe ajo para se të thoshte çfarë do lloj gjëje, ju tha prisni, mori kutin e këpucëve të vjetër dhe plot me parë se ndërkohë ishin bër 40 vjet. Dhe ja u tha kjo, ky është kontributi im, tha për kishën, juve është janë tuajat, janë të kishës, bëni ç'të doni, është një detaj i jashtëzakonshëm që tregon, domethënë. Por ju thoni që keni parë në momentin që u bë drejtori Kinostudios Shqipëria e Re, keni parë dhe babain që falej në dhomën e tij, është vërtet? Ne që të gjithë pastaj në saj të nën Meropit u bëm që të gjithë besimtar. Edhe pse besimi nuk lejohet dhe s'duhet ta prisim. Edhe pse besimi sepse ajo kishte një aftësi të jashtëzakonshme për të indoktrinuar por në kuptimin pozitiv, me një konotacion pozitiv të fjalës, sepse ishte shumë e aftë që të tregonte Biblën në mënyrë aq të thjeshtë, aq të bukur, aq jo të komplikuar, sa ne të tërë në familje u bëm besimtar. Dhe Viktori, absolutisht po, Viktori ju fut edhe përkthimit pastaj të Biblës dhe çdo të shtunë i dedikonte 3 orë në ditë. Mbas 90-s. Po. Pra se para 90-s, as bëj fjalë që të bëj. Po ju thoni që ai falej para 90-s. E keni parë? Gjithmonë, gjithmonë, po po. Edhe në komunizëm. Edhe në komunizëm, domethënë sheurazi dhe sheurazi, po, por po po. Po po. E ruante raportin. Ka qenë një rit në familjen tonë, edhe unë lutesha, edhe lutesh akoma? Xhaxhain. Po, sigurisht. Para se nuk dua të zbuloj çdo detaj të librit, ndërkohë ju flisni edhe një pyetje të fundit për librin, ju flisni për atë që quhet rini e munguar, që është rini e munguar brezituaj, brezitim dhe shumë brezave të tjerë të së kohë. Çfarë koncepti keni ju për rinin e munguar? Ju ishit një vajzë, një familje të njohur, me të ardhurat relativisht mira për kohën, simpatike, pra çfarë ju mungonte ose çfarë i mungonte rinisë suaj? Unë e quaj rini të munguar sepse ishte një periudhë e jetës tonë një rini e manipuluar, e cunguar. Ne nuk ishim të lirë të vendosnim për asgjë, të flisnim, pa le të kundërshtonim. Unë, do më thënë, kam marë këto rrugë profesionale që kam marë në ato vite, nuk vendosja fare unë, por... Çdo vendime merrin tjerët. Po, dhe mua kjo më ka rënduar shumë në fëmijërinë dhe në adoleshencën dhe në rininë time, dhe prandaj e quaj si jo të jetuar dhe e kam kuptuar këtë më pas kur shpërthyem zinxhirët e asaj ngurtësie edukative dhe shijuam lirin dhe kuptuam çfarë kishte, domethënë, çfarë ishte pjesa e munguar po, e rinisë. Dhe, dhe unë aty e kam kuptuar që unë nuk kam pasur rini, domethënë. Nuk e pasur rini. Nuk e kam shijuar fare, domethënë, dhe kur fillova unë që ta shijoj, isha arritur tashmë dhe prandaj unë e konsideroj akoma veten të re se unë po e shijoj akoma
atë rini, do më thënë, sepse po përfitoj për të... Po rimer atë që po, nuk arritë të konsumoje në rinin tënde. Po, kohën e humbur për të... Ty pyetje tjera personalit janë pyetje fundi që s'kan lidhje drejt për drejt me librin. Pse u larguat nga Shqipëria dhe në cilin vit u larguat? Unë nuk u largova nga Shqipëria, u transferova, po. Që është koncept tjetër, sepse u bashkova me partnerin tim të asaj kohe, i cili jetonte në Kapri, po. Praktikisht, dhe ai më kërkoj, dhe më thënë, që të transferohesha, dhe ta nisnim shekullin e ri bashkë, kështu që ishte fundi i viteve 90, 99. Kisha bërë në fakt përpjekje edhe me lotarin... Amerikanë. Amerikane, po shyshyrë dhe më thonë që nuk u realizua, sepse djali ishte shumë i vogël atëherë dhe nuk do kishte qënë e letë në anën tjetër të botës, dhe më thonë. Por, kam qënë shumë kurajoze, sepse kam filluar gjithë shka nga e para, vërtet, dhe më thonë. Ke filluar gjithë shka nga e para? Gjithë shka nga e para. Dhe mendonë që ja ke dalë sot? Besoj se po, sepse unë fakti që nuk kërkova asnjë support, nuk pranova asnjë ndim, asnjë support, tamam, kjo është fjala, doja që t'ja dilja vetë, po ka qërë shumë e vështirë, sepse me djalin e vogël, largë familjes time, largë prindërve, me një profesion delikat, do më thënë, ku, që kisha në studio, ku punoja, e kam pasur shumë të vështirë, por ky ishte pikësynimi im, doja të eksperimentoja dhe të testoja aftësitë e mia, si profesionale dhe shoqërore. Ju thoni që djali tashmë, mbas disa dekadash, ka filluar, ka ndjekur rrugën e kulinarisë, ka shëtitur në gjithë botën, dhe meret me këtë. Ku jeton aktualisht dhe me se meret konkretisht? Djali tani është në Bordeaux, në Francë. Po. Ka një 2 vjet që sigur ka zënë një çik rënj, jo shumë të thella. Po. Besoj, por ky është vendi ku ka vendosur që tani për tani të stabilizohet. Ka shëtitur gjithë botën duke punuar. Je kënaqur për arritjen e djalit? Jam shumë kënaqur sepse është zgjedhja e tij. Un pikërisht atë që më ka munguar mua në rinin time, fakti që unë nuk kam vendosur dot për fatet e mia, më bëri që t'i lija liri gati të plot t'i mbiri në intuitën e ti, në pëlqimet e ti, në vendimarjen e ti. Kështu që jam shumë e lumtur. Ndërkohë, gjatë disa viteve në Itali, ju keni qenë lidhur, e fejuar, nuk di çfarë fjalë të përdorë kësisht me djalin e Ennio Morricones, muzikantit famshëm. Në çfarë rrethana është këndodhur? Në rrethana shumë të thjeshta, në mënyrë shumë naturale për para një ashensori, se njeri u mund të mendoj kush e di në çfarë eventi kinematografik jeni njohur, unë e bia e një regjizori, a i biri kolonave zonore më të madhërishme në të gjithë, kush e di se në çfarë, jo, njohja ishte shumë e thjeshtë, shumë e këndshme, e pasforcuar, dhe pikërisht për këtë, ishte shumë e bukur, nuk është kapitulli më i rëndësishëm jetës time sentimentale, ndoshta më i thelli, por e kam futur në libër sepse në radhë të parë pati shumë kuriozitet, do më thënë nga të gjithë si nga rrethet familjare dhe shoqërore, por edhe sepse unë kam marrë spunto për titullin e librit, unë e bia e, edhe nga marrëdhëniet që kam parë në familjen e maestro Morricones. Se, në që raport? Sepse Andrea e vuante shumë. Që ishte djali i... Ato ndjemër që i rëndon të jash zakonisht shumë, a ishtë djali shumë i talentuar, do më thënë, po nuk mund të konkurosh me i gjeni. Që ishte i jati. Morricone është, ishte gjeni. Dhe kjo vuajtje kaq e madhe që unë shikoja... E djalit që donte të konkuronte teatrin, por ishte e pamundur të arrinte këtë. Ishte e pamundur. E vuante këtë? E vuante jashtëzakonisht shumë, edhe pse ai arriti që të krijoj identitetin e tij në muzikë, në thoshte? Kompozim. Babai nuk e... Nuk e stimulon. Super, jo. Po vetë si ishte Ennio Morricone? Ennio është njeriu më i thjeshtë, më modest, më i jashtëzakonshëm. Gjithë njerëzit që e kanë suksesin vetë janë thjeshtë. Kam takuar
është vërtet, do më thënë, kush është vërtet i madh? Do më thënë, ishte që të flisje me të, ishte sikur flisje me shitësin e bukës poshtë shpisë, do më thënë. Aq lehtësisht komunikojnë. Aq lehtësisht, aq thjesht, ishte shumë timid, do më thënë, dhe dhe më thënë, të vinte në sugestion, sepse personazhi i tij i jashtëzakonshëm nuk ishte se si të mos emocionohesh e përpara një figure të tillë. Nuk kam dhënë shumë detaje, sepse figura e maestros është e lidhur me 100 kyçe ligjor për privacy, e për... Kështu që nuk... Pyetja e fundit, si vazhdoni të mbaheni në formë, ka shumë? Jeni fiksuar mes ushqimit? Ky është argument që kam shumë për zemër. Po? Sepse unë mendoj, Blendi, që kërkimi i perfekcionit është e keqja më e madhe dhe më e rrezikshme e këtij shekulli. Je kundër ndërhyrjeve? Dhe po shpjegoj që për mua të jesh në formë, e pare punës është të jesh vetja jote, vetja ime, me të mira, me anët e mira, me anët më pak të mira, me pikat e mia të forta, me pikat e mia më pak të forta. Por, pa shtojca, pa shtesa, pa ndihma artificiale. Unë jam partizane flakt e lëvizjeve no botox, no filtri, no anything, çdo gjë naturale. Dhe e dyta, unë kohën që kalon e kam bërë mikesh. Unë e marrë me të mirë, unë flasë me të, kështu që e lejoj rjedhën... Kështu që ke mirë me të ardhmen tënde. Dhe e pranoj kohën që rjedhë me shumë kënaqësi dhe një rrudh të vockël që mund të gjej diku aty, është okej, sepse është demonstrim i një faze të jetës së një femre, i një arritje, i ndërgjegjësimit të të qenit unike, dhe më thënë unik, si thuet, unik, duke qënë edhe të ndryshëm nga njëri tjetëri. Sigurisht, unë i përdor metodat naturale të gjitha, duke filluar që nga ushqimi, që nga ushtrimi, që nga privimi, si thot djalim, ti thot je e apasionuar, mbas një gjëje në këtë jetë, dhe kure unë e pyeta, cila që nga kjo gjë, privarsi di tutto, privimi nga gjithçka që ndoshta të jep kënaqësi në atë moment, por që të ndikon në trupin tënd më pas. Sigurisht. I kam përmendur shkarazin në libër këto metoda, por besoj se kam për t'i dedikuar në një libër tjetër. Ndoshta një sekuel tjetër prapë të Atëherë zonja Gjiga, unë falenderoj shumë që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Prandaj që këtë intervistë me Ester Gjigën, e cila është sapo ka publikuar një libër të quajtur Film pas filmi, Unë e bia e. Për më shumë mund të lexoni librin. Unë ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje. Faleminderit.